Jako i kemi edhe vlogën e fundit të marqit, kështu që pasaj nga nesër, po fillojmë edhe vlog tricks. Jam qaqi, ka shumë do shta me fillu gjithë muaj, dhe më thonë, unë e kumë po aty dimit 23-tin, dimit 24-tin e kemi pas vlog tricksin. Kështu që edhe një këtu tani sot, 25-tin. Kështu që i bjen 23 vlogster, edhe një kështu të djele si kjo, i bjen 24. Të këshyrim se që ka pëndodh, edhe se si do të vazhdojmë edhe për vlogster, sepse pakës fështirë është kështu për me arritën atë video, edhe pse nuk përshihën asnjë. E kështu të që shëtë është një ditë e mirë, sa është të tregoj, edhe këshyrim se si për. Është edhe 31 e djeli dita e fundit e marsit, last day in March. Shikon se si e kam bu këta një tjetër dekor këtu, e kam vendus dhe e kam bu një egg të madhe, big si këto tjerat kështu. Kurse këtu do t'jemi, jako është edhe last day tek e jona këtu, kështu që po përfundojme domena 27. Kështu që nesër të marot do t'androjnë të abojmë change të me 1st April, edhe të këqyrim se si do t'jetë edhe këtu. Kështu që qëto para disa dite kom pas qëto, në këtë dija i kom tregu, e kom ndryshu qëto, në thënë kom pas nga mesi i april e kom largu ato të që ka qene verdh, për shkak se u pat zhyt shumë edhe e pat. Kështu që tani duhet të ndrojmë këto, edhe me ndru këto, me këqyrim po diqka të bukur tani për april. Shiko se si është bërë behari këtu, fantastik. Dhe shumë mirë, shiko këtë se si është bë gjithë bardë nga lullet të cilat kanë hapë, shumë bukë behari i bardë dhe fantastik, shumë bukë shë shika, bëmë se si janë bëmë. Video ku është ku hakalë të në qikon si qitë u nënë uënë e pakës frin era e kështët qëllë një kështët qika se sa bukër ka ndarë lullet Mirë mëngjesi, happy Sunday. Ja ku jemi këtu sot me të djelen, edhe ku ha mirë, këtu jam dorë pakës murezi dhe ku ishë një bluz që nuk e kom vishë gati asë një herë. Ja ku jam këtu pakës kom në dili, përshka këse për nartë dishka edhe mora për me e mundzi pak këtu në kari, këtu në balkon, edhe ku është e mirë, ka pak pofry një erë, por është një ku e mirë, një ku shumë e që 4 dit, kjo është 4 dit që pofry një erë, nuk e di pse, sot është i 30-tit, sot i 30-tit, në dhe në tita fundit e marsit, dhe nesër të mëra po filloj me vlogster, kështu që të këshohim se si dhe tjetë vlogster, atë të bojmë krejt apo ju këtë kohën, që së përdi se shumë po jam pak maj lirë, maj mirë kur nuk po bëj video edhe ashtu nuk po shumë e që e kështu që të këshohim se si dhe tjetë.
E a Rui, këtu edhe sot dita fundit e morset, edhe ne kemi blirë diçka edhe për Easter, kështu që do t'ju tregoj për Easter edhe për fall, për Thanksgiving. Kjo është Happy Easter edhe Six Egg të kuqe. Shiko se sa të mira egg të janë, me disa pika të ziza këtu, aty këtu, diçka, dhe shiko se sa të bukura gjosh për 50 cent. Shumë të bukura dhe shumë të mira. Tani vazhdoj për fall, ose për Thanksgiving. Shiko se sa e bukur kjo kup këtu, dhe shiko se sa e mirë. Mua më ka pëlqyer shumë për 1 and 30 cent. Kjo shumë e bukur, shumë e mirë, fantastike, dhe kur përrin kështë, po duke taman falling, taman ose Thanksgiving, kështë që mundëm i me lonë kështë si dekor dhe përrin shumë bukur, fantastike. No, asgjë asgjë. Kështë që ose mundëm i vendu shiko edhe e këtë, kështë që duke të bukur. Dhe një gjë tjetër për fall, të cilën komplet po e duk e bukur, o duk e mirë, fantastike edhe e mura. Për 90-90 cent, kështu që ja ku është, 90-90 cent, por është shumë, shumë e bukur, shumë e mirë, unë e duat që shtë t'ju tregoj, shiko se sa e bukur. Fantastike dhe shumë, shumë e bukur e mirë. Shikoni punimet këtu të cilët janë në këtë, disa punime të bukura këtu të cilët i ka. Shikoni këtu punimet këtu dhe ngjyrat fantastike të cilët janë të këtyre, kështu, në thonë, falin kur të qëtë këtu edhe e qëtë këtë pjatën këtu. Wow, që kësë sa bukur po duket. Va, shumë bukur shumë. Edhe më në mi, edhe e mi vendus, kështë që me bu e gjim fall. Shumë. Sa bukra. Sa bukur për rinë. Si kësi sa bukur për rinë, i marë dhe të që shtët edhe me të zirë këto egg. Kështu të bukura, të vira dhe të kuqe, ama për rinë, fantastike këtë. Si kësi sa bukur për rinë, kjo këtë fall me Easter. Fantastike! Ja, ku është këtë tani përsëri e ndalë këtë Luminos Skeletal, shiko se sa të mira janë, sa të këmshme përsëri janë ndonjë të 10 cent, kështë që unë e mura tani vetëm me ngjyrë tjetër këtu për të ngrënë lëpizën edhe na jetë përsëri kjo skeleti këtu, si kurse herave të tjera, kështë që e ku marën dhe po du me ngrënë edhe këto, që sa pori vetë jam putu me këshyrë një film këtu, kështë të. Ja ku jam vetëm sot përsëri kanë mbetë janë dalë të gjithë me shëtit, kështu që ja ku është edhe ky skeleti me mua kështat. Sa interesant bukën. Edhe po du me ngrënë, shikoj. Shumë e mirë. Edhe këqyri fin të gjithë jë ndalë e djele ku hanë zetë, po unë e vetëm jëmë, këto në shtëpi. Anë të është kudën muzej me hëndër. Tani ku jam që një mini shopping me këtu donuca me Nutella, shumë të bukura dhe shumë të mira, tri copa i ka marrë, që ke pak ma e pjetë e këtë.
kështu dhe me oriz, kështu me cherry me oriz të përzirë të nga këtu fruta kështu të shumë të bukura. Kurse për mua ka marrë një si me puding, kështu dhe shumë mirë, shumë i këndshëm, bukë thikre, edhe kjo shumë e mirë. Se dia do të marrojmë sot pasta, do të marrojmë pasta. Që nga divina, në dy cupa të të marrojmë shpageti. Nuk e di, kjo është një mini i vogël, kështu si shopping. Kështu këtu e ka marrë një emona, ku i ka marrë këtu zbritje e madhe weekend. Në më thonë gjitha këtu mjëllë, turshi, supa, qokolada, vaja, e ndryshme të ndryshme këtu. Dhe shtetë dhe gjonat e tjera për t'ingrën dhe shumë interesanti. Këtë qapa e majoneza, edhe këto në fund kemi disa qarape, kemi disa qarape, u që kësë sot bukra këto shumë, këto kështu kështu dhe fantastike. Kjo është, unë pi marë qëto edhe qëto për me ngrënë qëtash. Kjo pra është edhe tëra saj përket edhe kësaj video të fut të marqë, kështu që sot është ndrua dhe ura kemi shumë ma gjatë dritën apshe, e kemi këtu, kështu që shumë ma gatë tani deri në ora 7:15, apo 7:20 e kemi të dritë. Gjithë ju që përqeni vitët e mija, bën një like, këtë bën një subscribe për patë gjitha vitët e mija në kanalën tim në Alex Hall of Life. Kështu pasaj përket March dhe tani vazhdoj me April edhe mazdoj me Easter, kështu që vëna veqimi bugati krejt, të t'ju tregojmë home tour, Easter home tour, edhe të shumë apë ju pëlqen, apë ju. Tung tung dhe shikëmi tomorrow me a new vlog, kështu vlogster, 2019.